ose mund të jetë storje që ngjall shqetësim tek persona që se para pëlqejnë ashensorin. Por përmes këtij materiali, në disa pika do mundohemi të ju tregojmë sigurinë, funksionimin, mirëmbajtjen dhe arsyet pse mund të dështon mjeti që daton prej vitit 1852. Jemi së bashku me Imer Krasniqin, që merret me këto mjete më shumë se 2 dekada. Kjo është dhoma makinerike e ashensorëve. Këto ndinin dy ashensorë, ashensori i madh, ashensori i vogël, 1000 kg me peshë caktuar. Këto mund të shohim disa pjesë që janë shumë interesante për mi pa edhe popullata tjetër, me ditë çka është motori, çka është konstruksioni, paneli, gjona tila. Edhe cilat bëjnë shumë edhe në siguri të ashensorit. Për shembull, kjo pjesë këtu është motori ashensorit, baza ashensorit, e cila ka konstruksionin, sojlat, regulatori shpejtësis, janë disa pjesë përbërse dhëmën e maçineris që vendosen për me funksionalizu ashensorit sa ma mirë. Kurse kjo këtu, është paneli elektrik, i cili i jep gjitha dhonat, motorit edhe levizje që me posë ashensorin i levizje. Motorin e katit i vjen kjo e këto gjonat? Po, dhe më honë, katit, ku do të mëndollë, i jep dhonat, pjesa elektrik i jep motorit, që motorin e ditë, cilin katë ka më shku, ku do të mëndollë, shpejtësin, nërimin, i janë njësa gjonat që një falloj kompjuteri i cili i jep dhonat motorit. Tash momentalisht është të qarkullu ashensori. Sojlat në bosh peshës, se që përcaktuat pesh shoktës, se ashensori për sa persona, peshën borëce, edhe përcaktuat edhe sojlat. Do të thëtë ashensori nuk mund me pos një sojlë, që shmendojnë shumica njëzve, por përcaktuat në bosh peshës ngritë se borëce. Për shemë, këtu i ka tash për më 6 sojla, është ashensor 1000 kg, që peshen borë që ka 1000 kg. Jënë sojla që liktat me një sasi gumë mrena, i cili e lejën pak më zgjot sojlen, që liku në edhin, që në qovë se kone gjithka mund në më kuqëm, po këta janë ashtu të përpënume për fabrika, për të nëzume, që e lejën një falivizje, një fa zgjotjet vogël, edhe për komunitet ashensurit. Jënë 6 sojla. Se si të sojlë e ka peshen e caktume, në rrasë se këputët, mas një kohë, është shenë haqjusë, mas një kohë gjithë, se si duhet me kontrolu edhe me intervenu, me ndru në lojsoj. Po kurse si s'duhet këputën gjitha. Kurse si s'duhet. E qka nëse këputën gjitha? E, tash, në rrasë që s'ka ndodhë kur, po në rrasë se ndodhë është prap një mekanizm tjetër, i cili e qujmë na freni emergent, që lidhët bashkë me atë pjesën atës, ja regulatori shpicis, i cili automatikisht, në që se ashensori kalën një shpejtësi, jo nërmali, që ka përcaktume, aktivizohet freni emergent edhe e nalën ashensori një, si me qujt, një disa centimetra. Këtu testohet na kërë e montojmë ashensorin. Para prakisht e testojnë vetë, kompanija unë e testojnë se apo leviz mirë, apo leviz në metrë që e kena përcaktu në rastë tërbulenca që gjona, edhe në fund gjësësi duhet në testu pjesa emergjensës, në rastë e nëllet rrujma. Që dëni, në mujnë edhe me demonstru se si nëllet ashensori, kur fa problemës është. Si mështë të paniku edhe një branda, me ditë se qka duhet me vetë. Me ditë se qka duhet me bërë, në rastë e ndurë. Testimin po e bëjmë vetë, duke u sjellur edhe këshilla. Momentalisht jemi kotën e tij, tash do të lëvizëm. Jemi duke lëvizur tash për momentin. Tash u nal rryma. Do të me prit disa sekunda dhe të aktivizohet UPS-i. Edhe na automatikisht do të na bjen kotën më të afërm dhe do të hopën dyrt. Do të shohim tash edhe se si ndodh. Do të thonë kjo është çështje sekondash deri UPS-it sot
funksionalizoj. Çështë sekondave. Më varet që është përcaktuar aty në panelin komandues. Okay. Tash erdhëm në katën për tash shikoni, tash më dera u hap. Okay. Jemi në një po shohim hapësira se si i bie që na duhet me dal. Edhe do të jetë sapo na jep mundësia na duhet me dal. Gjithsesi duhet me dal edhe okay. Ashensori jep këtë pozicë se siç është. Derisa për sigurinë e këtij ashensori, tani mëson edhe disa informata tjera. Kjo mrena është tash mbështetja e ashensorit, salat, lidhset. Ne këtu i qëmë shisha, janë lidhset e salat që kapin në kabinë mrena. Litarët, salat, kalojnë syshe pa më në motor, kundër peshp edhe në kabinë. Trashtia salat është varet pe edhe pe peshës ashensorit, po këtu e 10 mm salat. Kjo është mërësia si duket ashensori mrena. Nuk ka kur gjatë jashtë zakonshme. Është ketë normale, ndryqimi, kabina. Unë e tash për momentin e mësi për kabinës. Kjo pjesë këtu është një mekanizme e cilin ne, kur punojmë me mbajtet, ashensorit e përdorem lartë poshtë, i kontrollojmë dyët, i kontrollojmë ato pjesët. Kjeri tosin 100%. 100% edhe në kontrol, për me levizë ashensorin në një të regullë dhe nami po në rrasë në kanë duhet diçka një prishje vogël apo të gjonë atyla. Kjo është menoj që për të parë pjesa e mrenshme e ashensorit. Edhe kjo, bile kjo pjesë të është shumë e rëndësi për të ceket. Kjo, letë kjo litarë këtu. Ne të regumë dhe naltë, regulatorë i shpecis. Kjo litarë lidhet në regulatorë shpecis naltë, në kabinë edhe në frena emergjentë. Në rrasë ndojherë ndodhë që ashensorit të merë një shpejtësi ma shumë se që e kemë përcaktu një metrë në sekundë. Ky mekanizm i aktivizon frenë dhe emergjentë. Ndonë se me këtë ashensor mund të jetë gjithçka në regullë, për sëri do të duhej një dorë e institucioneve përkatëse që ta japë dritën e gjelpër. Ta shraste cila ndodhen, duhet shteti me bo një ekspertizë pak ma të fillë, se qka është problemi, pse ardhi aty, duhet me pas edhe kontrola pak ma shumë, pe anë shtetit, mi po që ashensur që farë gjendje jënë, na thamë dhe ma herët, ka shumë pjesë hargjuse, e cila tani duhet me mbajtja më kujdes për këtë gjona. Po, unë e kisha thonë edhe, isha konë shumë i lumëtun, që shteti, po, që sesi me bo ma shumë kontrola. Edhe pse është i pranum teknikisht, edhe pse është i licencum, po në kjo në do tjetë gjithmonë që gjendje. Shpenzohet. E atëherë do të me gjithë një mënyrës që gjithmonë me pos kontrola në ashensor, me ditë se qëfar gjendje është ashensori, edhe në rrasë është nevoj edhe me nëllë ashensori krejtë.